Shikoni pllakën me mbishkrime. Ti kryje mas ne ashun ti? Që ky e lejon me na ofendu. Do me Lapidar, lapidar që po thot qyre ortofoton. Në vitin 2018 ka Është qenë ato vërtet. kur keni po, 18-ën. Pse se zbaton ligjin? 2018. Pse s'po zbaton ligjin? Po pse po ju thue kanë ndërtue? E ke ndërtu. Pse po i shpi Vërtet. qytetar? Ajo është shikoni pllakën me mbishkrime. Ti në kryje mas Qiridic, ne ashun ti? Që ky e lejon me na ofendu. Do me thonë ti Edhe s'ki me investu në Prellush. me Apo fjali- thu ti s'ki me investu në Prellush. Unë investoj Kur gjo? vetëm pak. Çka Unë investon investoj- ti në Prellush? Unë Çka? investoj Se unë- karshi kërkesës. Jeta, Dy minuta nuk niva ku investon ti. Dëgjoj veç pak. Investoj në Prellush, Ku po pa investon? favorizime. Jeta. Nuk i shkeli fshatrat shqiptare për serbët e Prellushës. Mirë, a ja hek qët projekt? Kam bë fushat A ja hek qët patriotike. projekt? E në ndërkohë kam përfundu. A ja hek Jeta. qët projekt? Rrugotat me Jeta. raki në Prellush. Qët projekt? Edhe të i bë marrëveshjet e mshefta. Ani, a pe Jeta. premton që e hek qët projekt? Ky patriot, ndëgjom, ky patriot. Se këti si mungon asnjë punë prej lufte. Mu gjashtë anëtar të familjes, veç Është të tregoj vërtet. shumë. Unë e Po, kam djalin e dëgjom. mikës babës zhdukur. Dhe ti djalin e mi. Mos- Dëgjom, mos jeta, jeta, ndëgjom. Familjarët e mi e kanë Këre, në Gjermani dhe jeta. italianin orë kanë luftuar në Po, Kosovë dhe tash të shpjegoj që tu si ma Familjarët e mi. Ky lapidar, Ano, jeta. e, Ndëgjom, jeta. Mos shpif, mos shpif. Jeta, ky lapidar, ky Hajde, lapidar që po thot qyre ortofoton. Në vitin 2018 ka Është qenë ato vërtet. kur keni po. Shikoje. A- a ka leje? Shikoje. A ka leje? Nuk ka leje. Pse s'po shkon me jashtë bagerin? Po, e, Ha? Ha? Ndërtume kum gjetun e këto. Unë s'di a ka leje. Jo, jo, nëse s'ka që tash 2018-ën, 2018-ën. Çfarë niveli të kryetarit Mirë, kemi? a ki me Nëse lënë me është pa leje, përfundu, zotni, 2018. zotni, nëse Fal. është pa leje. Jo, nuk po dëgjoni, në fund asnjëri s'po Nëse është pa dëgjoni. leje. 2018-ën. Se nuk e zbaton ligjin. 2018-ën. Pse se zbaton ligjin? 2018-ën. Pse s'po zbaton ligjin? Po pse po ju thue kanë ndërtue? E ke ndërtu. Pse po i shpi Vërtet. qytetar? Ajo është objekti i ri. Ka ndërtu ato porkun atë rrëthsoj. Ky është ky është ortofoton 2018. Kush i ka ndërtu ato ulsa atë? 2018 është Jo, s'është e vërtet. E vërtet. Asnjë moment. Prandaj, Nëse është me inë a, po leje. ortofoton me i gjet. Ti ki përgjithësi me shku me rënu. Kam për Aj, nuk i ha? Ti ndëgjom. Nëse je, Po në kohë tonë u ndërtu kjo. Jo, jo, a është pa leje? Jo, s'është 2018 kohë ta, mos A? po kërkon Po je kon qeveri. Qa ka lidhje që më Qysh- qysh ti ko- Qa ka lidhje? Po ti tash apet Qa ka lidhje që me sa tjeri që je ko. Qa ka Sa to lidhje? që ke dështuar.